15 banorë të pallatit numër 8 në lagjën 5 të Durrësit që u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit, kanë çuar në SPAK denoncimin ku akuzojnë disa ish drejtues të bashkisë, mes tyre dhe ish kryebashkiaku Ndakos, si dhe strukturat që kanë lëshuar lejen e ndërtimit të këtij pallati. Avokati i banorëve, Baftiar Rusi, pasi ka dorëzuar kallëzimin në SPAK, ka shpjeguar se aty janë denoncuar edhe disa ish funksionarë të bashkisë Durrës dhe struktura të subjekteve private që nëpërmjet korrupsionit kanë lejuar që një pallat, të cilit ju dha leja vetëm për 10 kate, janë ndërtuar 14 kate si dhe janë shtuar garazhe. Ky pallat ka pasur probleme që në tërmetin e parë të shtatorit, por mënyrë të veçantë tërmeti i datës 26 nëntor i vitit kaluar e rënoi gati totalisht dhe ka goditur dhe strukturat e kolonave, strukturat mbajtëse të pallatit dhe gjithë elementet deri tek përdredhja e kolonave dhe kutja e kolonave. Ajo që ka është e çuditshme dhe që i ka ngritur këto banorë në mënyrë të vazhdueshme dhe sistematike që kanë protestuar që nga Bashkia Durrës, organet e qeverisjes qendrore dhe deri tek trupi diplomatik i huaj dhe strukturat ndërkombëtare, ambasadora amerikane, gjermane, britanike e tjerë dhe edhe ambasadori OCDE-s, është që ata për çudi i Institutit Ndërtimit me një ekspertizë prej 8 vetash e nxjerr këtë pallat të rikuperueshëm duke konkluduar që duhet 46% e investimit të ndërtimit të pallatit. Në bindjen tonë, në kallëzimin që kemi bërë, duke qenë në një periudhë kaq të gjatë që kemi bashkëvepruar dhe duke qenë mbrojtës i këtyre banorëve që janë në mes të kagërruve që për fatin më të keq të tyre është ndërprerë dhe bonusi i qiras, por efektivisht po të shihet pallati duke thjesht si një rënoje e ngritur në baterica dhe nga çasti në çast pritet që çdo lëkundje që mund të kaloj 4 ose 4.5 ballë, jo të shkallët rritur, mund bëhet shkak që të përmbysë gjithë shkallët, dëmtoj dhe komunitetin dhe godinat për rreth. Në bindjen tonë e theksoj faktin që jemi përpara veprave penale shumë të rënda dhe të rrezikshme për jetën e personave, siç është neni 79 i kodit penal, vrasin e rëtana cilësuse të rrezikshme për jetën e shumë personave, tortura, e theksoj faktin tortura, shpërdorimi i detyrës që bën kompetentën dhe këto vepra, krimet e rënda, korrupsioni, ndërtimi pa liqëm, korrupsioni në pasiv dhe aktiv në fushën e biznesit privat, pra janë 10 vepra penale të sugjeruara organit të prokurisë së Spakut. Ne gallëzojmë ish strukturat të bashkisë Durrësit, pra organi kompetent që ka qenë atë kohë që ka shumë lejen e ndërtimit për këtë godinë, në mënyrë të veçantë KRD-ja, sekretari i KRD-së asaj kohë, sekretari i planifikimit të shkëndimit urban, ish kryetari bashkisë, koordinatori, supervizori, persona që e kanë marrë ndërzim, dhe që ka është më rëndësishme dhe që është për të ardhur keq është fakti që edhe pse një studia asaj kohë që ka bërë studimin gjeologjik e parashikon një më shumë se sa 7 kate dhe duke futur plinta për forcus 10-15 metër dhe duke mos bërë asnjë element të garazhit për shkak se ka parashikuar inklinimin, fakti ndodhur ndjeshëm tani në tërmetin e 26 nëntorit, Bashkia Durrës e ka dhënë nga 10 kate, firma ndërtuese e ka bërë 14 kate dhe ka bërë dhe garazhe dhe s'ka plinta. Pra do të thotë të parashikosh vdekjen dhe edhe pse ndodhi një fakt, edhe pse ishte një tragjedi e madhe dhe botërisht i njohur fakti i tërmetit 26 nëntorit, shkohet përsëri në të njëjtin qendrim duke bërë gabime fatale dhe faje të rënda, pra për t'i detyruar këto banorë që të futen në atë pallat, kur efektivisht ato 100 floku i kanë ndarë midis tragjedisë dhe jetës.